Do doja të të pyesja në këtë moment. Nga këto personazhe, a e ka refuzuar ndonjëherë Blendi Fevziun? Në që kuptim? Në kuptimin që për të ardhur në emision. Po, s'kardur Rugova. S'kardur? Pse? Si jep të intervista? Do më thënë, në basë 99-ës, unë nuk jam takuar më me të, takimi dhe mija me të janë nga vidin 92 i pari, takim personal, plasë, këshu në grupime njerëzish në përpritje. Jemi takuar dhe herë tjera, më në jemi pari, kemi shumë dhe ndorën. Unë kam takuar 92, takimi im i fundit me të, ka qenë basë 99-ës, ka qenë takim pak formal. Do më thënë, duhet këtë qenë rrëdhë vitit 2000, ndështë 2001, nuk e kujtojmë exact vitin. Ishte Solana në një vizit në Prishtinë, unë u gjenda të njëti restorant ku këta po prisnë në Solanën për darkë, edhe ula me Ashim Thaqen dhe Ibrahim Rugovën për dikunja 10-15 minuta, ka qenë takimi fundit, po dy takimet, dhe takimet, tre takime, në fakt, më të sakta, më të plota, kanë qenë nga vitin 92 deri në vitin 96. Pasaj, në basë 99-ës, ai u tërhove që nuk donë të tjepte më intervista, u nervozua për raportin që Shqipëria i dha vëmëndin që i dha u QK-s, pra problemet politikës brëndshme.